Përshëndetje, është kënaqësi e madhe që jemi sonte bashkë me ju, shikues të Koha Visionit, shikues të emisionit Një Kafe Me Lavin. Sa e bukur është kur fillohet me çiftelit, fillohet me ato telat e traditës tonë kombëtare që duhet asnjë moment, asnjë sekond mos i haruar asnjëherë. E bukur është sepse është kënaqësi dhe privilegj për mua dhe sonte, sepse e kam Gent Hoxhën bashkarisht me mua që do të jetë sonte ko pas kohë në studion e emisionit Një Kafe Me Lavin. Por unë sonte kam një mik të jujin, kam një mik të shqiptaris, po e thëm, me këto tela qiftelis është maj miri shqiptaris, po edhe i malsis. Kam knasin sonte dhe privilegjin, sepse me njërë pas pak do t'jem bashkë me Nikol Nik Prejlaj. Shumë qka të t'flasim, po mbi gjitha. Loj, svit sonte, është qiftelia e fylli për ta. Kështu që me njërë pas pak, unë për i thëmë, Gentit sa e bukur është kur Genti i bjenë gjatë gjithë kohës këtu genë, falem derit. Falem derit që të kam pjesë të emisionit Një Kafe Me Lavin sonte. Falem derit për ftesën dhe mundësin. Është një knatësi për mu, është një knatësi për mu edhe është ma te për kur njerëzit vlerësojnë. Njerëzit vlerësojnë të në Genti është i jashtë zakonshëm në qifteli. Falem derit shumë edhe për mua është knatësi e madhe se ti në emisionin tuj, sidomos me ikonën e fulkur shqiptarë, zotrin Nikol Nik Prejlaj. Pas pak do ta prezentoj unë edhe unë Nikolën, sepse tani këto momente nuk do të tregoj. Unë vetë që tregova pak për shikuesit, po në fakt pas pak do të thonë e prezantoj edhe unë në atë mënyrë që shkë qef edhe ti, sepse ikonasht. Ikonasht e shqiptaris, ikonasht e folklorit. Sa më vjen mirë dhe sa ndina krenar, ku në fakt ti kesh, do të thonë, e shoh që ruhet tradita jonë. A të vjen mirë ty, kur shkon në për vendet ndryshme dhe njerëzit e dojnë akoma qytetin? Po, mendoj që është detyre se cilit muzicien që kur fillon rrugën e muzikës, pa tjetër se ta njohë edhe folkun, do të të folkun tonë, folkun e popullit shqiptarë, që është mjafti pasur. Unë pak me ndryshë edhe pse e kam studiu dhe e kam su muzikë, unë kam vendosje me vardu rrugën e folkut. Tradit familjare apo jo? Po, edhe tradit familjare. Këtu më duha, a është tradit familjare? Po, edhe tradit familjare. Kush i ka ra qytelis për mrekullin në familjen të uj? Tash, për mrekullia më bjen mu në vanë. Unë pëtëm për mrekulli i bjen ti, e tash tradita është brez pas brezi. Po, kanë interpretu në instrumentin e qytelis agjallarët e mi, babim, një është edhe gjyshë është marrë me folklor, e kështu. Gen, unë e di që ti je për një vendit një vend tjetër, për një koncertin një koncert tjetër, sëpse edhe je pjesë e këti shtetit, dhe me tonë pjesë e ansamblit qëtëror. Po. E bukur është kur faktikisht ju duar tërkasin, e bukur është kur gjithë janë me kostume tradicionale komptare, edhe akoma së rruhet edhe faktikisht duar tërkitet. Natyrisht është një knaqësi shumë e madhe kur një e prezentojmë folkun shqiptar dhe folkun e Kosovës këtu në shtetet ndryshme, përshkak se folklori është shumë i begat dhe gjithmonë shikues të presin me shumë dashuri. Mu më vjen mirë ku edhe sot akoma unë thëm faleminderit. Faleminderit me plot në kënaqësi të madhe ju thëm shqiptarve të cilët jetojnë diaspor, sepse ata me nostalgji dhe me fanatizëm e rrujnë flamurin. Nuk ka familje shqiptare që nuk e ka flamurin kombëtar, nuk ka familje shqiptare që nuk ka kostume, sidomos fëmija me pas kostumin tradicional kombëtar. Gjithashtu edhe vlen që ceket, që diaspora jonë, po ka edhe instrumentist mjaft virtuoz dhe shumë të ri në mesin e tyre. Po prodhon instrumentist jashtë zakonshëm. Mu po vjen mirë. E di që, qëre, dëgjam, do të shkosh ta bërë, kanë me ta përgatit kafën, dhe më thonë kanë me ta përgatit kafën në Gurzoni bashkë me shpatin. Falim dirit të dhe sonë të minë mrama, mi se kini arë që dëtë që jeni pjesë e misionit Një Kafe Me Lavin. Falim dirit, mirë si u zeta. A një gati edhe sonë të për me qenë bashkë? Normal shmet, me qifte dita më puna, që si më gati, edhe dita jam, këtë zi. Jo, shpatin e kje ofër se pak bardhësime na jam pak, se zi. Kur shpat bardhë? Dëgjam, ne më fakt i kishë, qëfar kombinimi është, tradit komtare, dhe me tonë kuq e zi, flamuri kuq e zi, po më fakt i kishë dhe me tonë se sa shumë gjak është derë për flamurin komtar, kjo është bo bardhë, bo angel, kështë që më fakt me kalzu që na jemi lirësët, valojmë lirëshëm, frimzojmë lirëshëm, kjo gjeja ma e bukur. Sonë të në kuadrët e emisionit Një Kafe Me Lavin, më së haroj sepse
Piesën e parë, veç e zbulu Musafirin, është knasësi të cilin unë e kam në studion e emisionit Një Kafe Me Lapin, po duke mos haruar sepse është edhe pjesa e dytë e emisionit Një Kafe Me Lapin. Është komplet një orkestër e tërë e Buxhovit, ku në faktikisht do të këndohet live edhe disa prej këngëve folklorike, patriotike, qytetare të as të ndërviteve. Po, mbi gjitha sonte, e bukura gjithsaj, sepse bashkë me Gentin, me këtë qiteli, do t'jem bashkë Gentit po e tam ullur të kafja aty, për shkak se pas pak do t'jesh bashkë me mu, e është një knaci e madhe, një privilegji madhe, unë t'ashtë që një njeri i cili fakt ka japur kontribut në vendin ton sa i përket industrisë muzikës. Është i madhe Nikolë Nikprejlaj. Knaci edhe privilegj është për mu sonte që jemi këtë natë edhe këtë ditë po e marrë shemull të shajtë për Shqiptarin, sepse është 25-28 në tërë. Mirë, mirë, mirë. Nikolë, qyshe? Mirë. Mirë, rahat. Mirë, falem dhe. Mirë, mirë. Mu po më vjenë mirë që jemi në studion e emisionit Një Kafe Me Lapin, se gjithmonë intervistat me ty, sidomos i kam realizu kësare që kom qenë maton kufinit në ulqinin e bukur. Falem derit për ftesën, falem derit për përkrahjen, falem derit që ekziston. Unë të më faleminderit ti që ekziston për shkak se vite janë këngët cilat fakt interpretohen edhe këngët cilat dëgjohen. Akoma dhe sot e kësaj dite janë këngët tuja që kanë bërë edhe janë pjesë e historisë shqiptare. Nuk ka gjë më të bukur ku brez pas brezi ti interpreton këngë. Faleminderit. Faleminderit shumë për këtë fjalë të bukur. Nikol, si të bën mundi kur në fakt gjeneratat e reja sot për shembull këndojnë këngët tuaja akoma, pse më toske, pse më gege, plot këngë tjera faktikisht tuaja të asaj kohe. Kjo është tek fundit edhe çëllimi im si këngëtar dhe si krijues i këtyre këngëve që këngët jetojnë sa më gjatë. Në kohën kur u krijuan këngët, ndihesha mirë sepse i këndonin edhe atëherë edhe kolegët edhe njerëzit, po për fat të mirë, edhe pas shumë kohësh, pas shumë vitesh, andaj pra përsëri këndohen, përsëri kërkohen, po kanë jetë të gjatë. Kjo është, përafërsisht këngët, krijimtarinë tonë, konsiderojmë si, ndoshta edhe si fëmijët, si fëmijët tanë, sepse kjo është ajo që ne krijojmë, që si më thanë, e japim në jetë, dhe ajo, edhe si kur dëshirojmë të rritët fëmija, dëshirojmë të rritët edhe kënga, jetoj edhe kënga sa ma gjatë, dhe jo të gjitha këngët jetojnë gjatë, por jetojnë ato që i përkrah populli, që i donë në populli, që duket kanë një vlerë. Ka një vlerë. Kur jemi të vlerat, vlerat komptare, si do mësë dhe më tonë që ne, si popull shqiptar, dhe më tonë nuk ka 28 nëntorë që nuk e festojmë, nuk e kremtojmë ashtu si gjithuar, për duke mësë haruar sepse për e festojmë tash edhe pavarësine për vjetorin e pavarësis Kosovës, fajmë deri shpatë, për vjetorin e pavarësis Kosovës, pasaj dhe më tonë, janë disa festa dalja u që kësë epopeja, u që kësë datindja komandantit Ademi Ashari është pikresh dhe më tonë edhe datën e 28 nëntorit, e shumë festa tjera. Kështu që ne krenojmë edhe festojmë bashkarisht me popullin, e the, se nuk ka gjë më të mirë kur në faktikisht mobilizohem edhe jemi bashkë. Të më tonë, në periudhën vitet e 90-a, në atë periudhën e Kosovës, në atë periudhën e luftës, unë e di sa mundin e sa sakrificën e ki pas edhe ti, edhe familia jote, pikrisht për këngën patriotike të asaj kohë. Ashtu si e thatë vetë edhe përgjigjen e pyetjes, ne jemi gjenerat festash, gjenerat përvjetoresh, gjenerat që përshkruajmë kohra, gjenerat e këngëve të luftës, e këngëve të historisë, të patriotizmit, të heronjive, dhe unë mendoj që është një prej kjo gjenerata ime, është një prej gjeneratave më të arta të kulturës tonë muzikore. Dhe ndihem krenar nëse mendoj se kjo është gjenerata ndër gjeneratat më të arta, atër ndihem krenar që edhe unë i takoj kësaj gjenerate, dhe me këtë rast dua ti përshëndes të gjithë
e gjithë gjeneratën time dhe kolegte e mi dhe t'ju uroj atyre festën për mes tyre dhe këngve tona gjithë shqiptarve kudo që janë. Unë di që në atë kohë, domethënë edhe në kohën e luftës të Kosovës, ku në fakt kanë qenë, shumë këngë patriotike që kanë qenë ndoshta edhe në vijat e parë të frontit të luftës që kanë qenë pjesë asaj kohë. Do të thonë kanë qenë një frymëzim shumë i madh i asaj kohë, por duke mos haruar sepse frymëzim ka qenë mobilizimi juaj e mbledhja e parave në për diaspor pikrisht me këto këngë patriotike. Dua të them një gjë. Sakrifica jonë ka qenë shumë e madhe. Aqë më tepër ndoshta edhe imja sepse në vendin ku jetoj unë, në Malsinë, në Maltëzi atje, isha këngëtari i vetëm që këndoja, që bëja një farë, përmes këngës një farë rezistence. Pa. Dhe isha për krah kolegëve të mi të një Kosove që po DJ që po luftohej, që po okupohej, dhe unë shumë herë kom qenë i mbyllur në burg, i persekutuam, i maltretuam, i kërcnuam. Dhe unë kam dy djemë dhe njëni prej aty në djemëve po merret me muzikë. Por, unë kam shumë dëshirë që ai po merret me muzikë. Por, si kur ta dija, se ai kalon rrugëve të mija dhe të kolegëve të mi, unë nuk do të doja që edhe ai të bante një sakrificë, kemi riziku edhe jetën. Por, unë menoj që jo vetëm mua, po edhe mua dhe kolegëve të mi të ke fundit nuk në zhdim as jeta, por kemi shpalos talentin, kemi përkrah, kemi motivu, kemi përmes këngës, kemi ngritë edhe moralin, edhe të UÇK-s, edhe të rezistencës, edhe të popullit, edhe të në përgjithësi. Nikol, kur jemi tek 28 nëntori, cili 28 nëntor ka qenë për ty më i veçanti që e mban mend që thosh ky 28 nëntor ka qenë një 28 nëntor që nuk përsëritet asnjëherë? Po festimi i parë pas luftës, ditëlindja e komandantit. Po. Kjo është për mua me të vërtet 28 nëntori më i bukur. Më tonë 28 nëntori i shlirimit Kosovës me njërë pas luftës. Festa pas luftës. Po, e pas luftës e ditindja komandantit legendar Adem Jashari. Unë e di që në fakt në kuadrë të emisioneve kishpalos për projekte të tuja, kishpalos për muziken, për krimtarim tonë dhe po. Por në fakt, Nikola është mundu gjithmonë për me japë. Por tash po flasim jemi të 28 nëntori. Sa ka ditë me t'japë Shqipëria aty? Më ka dhënë dashurinë, më ka dhënë dorë trokitjet, përkrahjen. Më ka dhënë shumë se ç'kam lënë. Unë jam, domethënë, mbetem borxh i shqiptarëve, i atyre që më kanë përkrahë dhe falë atyre jam sot këtu para teje. A ka ndonë dhe i moment që je lodhë për muzikës dhe këtonë nuk du me këndu? Asë një herë. Edhe në kohë në të matë të vështira, edhe në kohë në të matë të rëzikshme. Unë vetëm forcohesha ma shumë, vetëm merja motive dhe ma shumë, fuqie dhe ma shumë, frymëzime dhe ma shumë. Asë një herë. Gjatë asaj kohë, dhe më tonë, kohës dhunës dhe maltërtimi që e ke pas, dhe më tonë, ti edhe familia jote, për shka këtu vekangve, cilat janë bo, ka qenë motivi ma i malë me shku në studio pasaj edhe me këndu edhe ma shumë, ma fërtë? Prandaj, lutem shumë e vërtet. Unë kom shku në studio dhe kom zirë këngë edhe ma të mira, kom zirë fjallë edhe ma të mira, dhe thonë prej gjithë të vështirësit të ke fundit të forcojnë, vështirësit të bajnë edhe matë fort. Dhe prandaj, kjo gjenerat, unë mendoj që është ndër matë forta dhe ndër matë mirat, sepse kemi kalu në për vështirësi të mlaja. Nikol, qatë gjithë këtëre viteve, 28 nëntori, atë ka ra me këndu në Vlorë? Tani, kudo që kom këndu për këtë datë, ka qenë bukur, por të këndosh në Vlorë, kjo është me të vërtet, është një ndjenjë shumë e veçantë. Dhe më ka ra, kom kënu në Vlorë, para një publiku të madhë, kemi qenë shumë këngëtar, ka qenë një koncert shumë i madhë, dhe
kjo është festa më një ndër momentet më të veçanta të festimit të kësaj feste. Nikol, pse po them se nuk e di, është hera e parë në jetën time që më di keq. Hera e parë është në jetën time që më di keq. Për shkak që unë jam sonte bashkë me ty në emisionin Kafe me Lavin në 27-28, shumë a herët është bërë rezervimi për Bruxelles, dhe me tonë jam me 28. Në zakonisht me 28 në torë gjithmonë jëm pjesë e Bruxellit, pjesë e organizimeve. E në fakt për herën e parë, dhe me tonë gjatë tyre viteve të prezentimit, edhe me tonë bashkia e Vlorës me shku me prezentu koncertin në sheshën e Vlorës këtë vetë. O zëtë, a ti nuk e di që fa në gjeni, dhe me tonë, veç e kisha që në fakt më ftunë për me udhëheqë që më bashkinë e Vlorës, po e ishte pa mundshme për shkak se ti ka dalë veç posteri edhe e pa mundshme, dhe me tonë që mësme qenë në Bruxelles, kur diri sa në fakt ti je pjesë e koncerti shumë a herët. Po ama që fa në gjeni e kisha edhe ti qysh dëjsha shumë me përjetu, dhe me tonë, këtë 28 nëntorë për Vlorës. Kuptoj. Nuk ishte e mundshme, kështu, besoj inshallah më jepet rasti prapë ndonjëve tjetër. Uroj. Zakonisht je pjesë e jona, je pjesë dhe më thonë e Kosovës, e gjitha manifestimeve cilat bojnë, je pjesë e programeve, je pjesë dhe më thonë e këti vendi këto, dhe më thonë, nuk të kanë leon anash asë njëherë e Kosova. Mun vjen mirë se je pjesë edhe dasmave dhe koncerteve, sepse dojnë në Nikol. Unë jam ne. Unë nuk dua me thanë mirë se na ke e ardhë. Unë këtu jam formu si këngëtar, këtu jam afirmu si këngëtar, këtu jam përkras si këngëtar, dhe këtu, e veç këtu. Dhe unë si malësori i Tuzit i malësis madhe, ndoshta marë guzimin të i falenderohem Kosovës në emën të gjithë malësorve, që më kanë përkra, më kanë ngrit, më kanë formu, më kanë kriju, dhe falë për kësaj përkrahje jam këtë që jam dhe jam këto ku jam. Sa e bukur është, këtë jesh mirë njësë dhe të jesh falenderuës gjithmonë? Jo vetëm unë, po jemi, gjithë malësia, Kosova nuk ka përkrah vetëm Nikolën, ka përkrah çdo malësor që ka ardhë në Kosovë, për studime, për muzikë, për sport, për gjitha, bile Kosova në ka dhënë për parësi, kemi pas privilegje, dhe gjithmonë jemi mirë njësë, po mos ishte Kosova, unë e kom thënë edhe në një emision tjetër, nuk di a do të flisnim sot Shqipë, sepse, në ato kohë, Shqipëria ka qenë mbyllur për ne. Po mështë ishte Kosova, malësia nuk e dija do të flisë të Shqipë. Ku do të shkolloheshim ne? Ku? Nuk do të shkolloheshim në gjuhën Shqipë, në një gjuhë tjetër. Por falë Kosovës pra, falë Kosova në ka rujt identitetin tonë, gjuhën, kulturën dhe në përgjësine. Nikol, unë e di që nata është e veçantë sonë të qemi bashkë, unë edhe te bashkë me shikuesit. Falenderoj shumë. Një kafe me Lavin, edhe biseda po më duket është ma e veçantë dhe ma ndryshë se herave tjera qemi mësu. Po, e bukura është të sonë të edhe Genti, është pjesë e Joana. A Genti në kemi ndërmat mirë. Genti mund vjen mirë, dhe më tonë në tash mund vjen mirë që në fakt kemi djenë si Genti, kemi njerës dhe më tonë si aj, që e rujnë akoma me nostalgji, sepse edhe ti instrumentet i dënë shumë edhe i runë me nostalgji, po mdoket, edhe në shtëpin të ande edhe në atelien të ande, po e qurë kështo. E vërtet. Unë u gëzova kur e pash Gentin, sepse është shumë i talentuar, është për mua një ndër instrumentistët më të mirë që ka Kosova, po këj vjen për i drenit, se nuk mund të jetë jo i mirë. Gent, unë, qërë, pëtalë shaj vendin, se unë pëdu më ullë shkam me përjetu tamon që shkam ullë të në herë. Unë, atëherë, kja është, si me thanë, këto performansët që po e bajmë janë pak edhe si të rastit,
Edhe nëse bëjmë ndonjë gabim, i kërkojmë falje. Qëre, zakonisht qëre, janë mësu shikuesit e emisionin i kapëm lapin pikërisht dhe më tonë të këpjesa e parë, ku kapë musafir ftum edhe kanë sfidë dhe më tonë me lojë. Pas e bukur ishte pjeseta, unë harrova kafe, të harrosh kafe, në kafe me lapin është e pa falqme. Vishë bofmi shijoje, vishë bofmi shijoje. Unë për falendrej edhe Pavinin që është pjesë e jam, ja tash masivisht këmë të kapja, një publicitet shumë i shkurt. Po më vjenë mirë për shkak se tek sfida e lojës, sonë të nuk e kam lojë, nuk kam lojë në studion e emisionit i kapëm lapin, po kom vendosë, mi thash gendit gend. Do t'a vendosim, do t'a qesim sfid Nikolën sonë të bashkarisht unë edhe te. Pse? Do t'a mundohem në përmjet qitelis shumë shkurt. Gjente një kong, edhe në pak Nikola dhëtë me qetë me një herë cila kong është kjo edhe me këndu refrenin. Êshtë gogja sfite letë për Nikola. Letë është po, që në të qëmë kjo. Vish gjishtë atë e dhënë të dhënë, se kjo është studius. Êshtë poli-instrumentist, ikon e instrumentist dhe një ndërë matë mirë të vitëve të dhejta në Kosovë, kur ka interpretu edhe pjesë solo, po nisë po të regonë. Edhe lunë edhe një instrumente me frimë edhe me tela. Nuk po të regonë, këtu që përvecë si këngëtarët edhe instrumentist jarë zakonë shumë, këtu që është letë me gjithë. Letë, në më thunë, ti tash telat, i adinë, në më thunë, si të aprek telin atë, e dinë, besoj e dinë. Okej, hajde, a shkojmë kështë. Du të me kontrolu instrumentin e... Po, pa tjetër, po t'lojmë e ty këto. A ti pas nëjë sfit nëjë herë që shto, Nikol? Jo, asë një herë. Nësë një herë, bile, në zakonisht nuk pëlqenë shumë sfitat, po, hajde, dalë këtë dalë. Qërë, është sfit e bukur, që është sfit, të më tonë, vëllëpjesht me instrumentin që e dojmë kështë qëftaria. Lutëm shumë. Cila është? Një këngimja e vjetër, pësim të s'ke pësim. Okej, hajde, shkojmë. Pse jem të s'ke, pse jem gek, jem një lisë por me dy dek. Pse jem të s'ke, pse jem gek, jem një lisë por me dy dek. Nuk ka fe as ka parti, që përçan kërë shqiptari. Nuk ka fe as ka parti, që përçan kërë shqiptari. Bravo, o zë qëfar knatësie. Falemderit shumë. A di të qysh, është shumë interesant, se kur ti ndëgjojmë këto kong, halo, di qysh, hup, a di një adrenalin, një adrenalin është. Qëka me thonë, qëka me thonë. A e gati, tjetërën? Ajde, gëndë, ajde, gëndë. Po, E më dimë, dhe të... Prej një shvatin. Me knua dhe këtë... Okej. Përleja një shpatja t'il shova syt, o kur ti pash, o ruza të me fyte. A kur ati pash, a ruza të me fyte, o krejtë prej me ndjes lap, o jam e habito. Bravo, bre. Cila tjetra, cila është? E gjeta. Po i shpejtë. Moj Kosovë tu njefte mira, apo i shëhdo kohtë vështirat, apo i shëhej, a i ke pave, djemë të rio, tu i tu vërave. Bravo, ke
Legend. Bravo, ej, perfect, atë ljumë, Nikol. Bimani tjetërën, se Genti o është i pajisur me zdi sa. Diri sa, Genti akordohet, dhe më tonë edhe bëhet gati, gjithë shka për Nikol, Nikol. I pajisur me krejt mjetët është ardhë në studio. Edhe kjo... Fylli, po e marë shambull, është... Bilbili. Këj e interpreton jashtë zakonisht mirë dhe Bilbili. Jashtë zakonisht mirë. Ama, jashtë zakonisht mirë dhe ti e. Jo, on mirë, këj jashtë zakonisht mirë. Okej, hajde, ashkojmë... Svida Rolles, o? Ashkojmë po, Svida Rolles. 1, 2, 3. A, këtë kuptove ti e krejtë, qka për ndëzhojnë që? Ma, o shetë që kratë, lutëm. Oj, Kosovo djet liri e gjdo kujm shpijen një bajrak, u që ke atë paska hije për atë dhe po der dhe gjak. Për atë dhe... E ke do talent, e ke? Për atë dhe po der dhe gjak. Okej, kështu, gëtë. A bënd të shka tash Nikola? Gjente kamerë të arë. Me t'i largu shikust. Për e në zonit, nuk është në rejtë një. Dhe që, Nikola Svida është, Nikola dhe të mira, e unë e ti për me këndu. Po kam dëshirë me të ndjekë populli ende. Dhe me thonë që, shkoj që këshmeria, këto gota, këto sënë, dhe me thonë, me bu me janisë, unë e gjendë edhe qëto Shqiponje që më përmra pa bimë për toke. Okej, po. Je pianjane, Nikolës, knatësi është. Tregova që është instrumentist i mirë, po lujmë diska bashkë me... Për mu është knatësi, jo vetëm për mu, për edhe për gjithë shikuesit është knatësi, për mi ju ndëgju të aman që është duhet. Kështo, edhe e bukur është kjo me përjetu në studion e emisionit, një kafe më rabit. Shkojmë. Nikol, apo shkojmë diska kështu një improvizim? Unë përmë. Ej, bravo, bravo, Nikol, faleminderit shumë, ama gjendë. Kështu që e i the gjitha ato fjallë për Nikolën, dhëtë me të tonë. Bravo, t'ljumë, se i mrekulloshëm i. Faleminderit. Apo, pajtosh me mu. Pajtosh me mu se është i mrekulloshëm. Faleminderit shumë, faleminderit knatësi që kemë bashkë dhe që t'pata në studion e misionit një kapëm rabe. Ishte knatësi edhe për mu. Ju faleminderit për stesën dhe mundësin. Hapsirën televizive. Qëre? Kur dush dira qelë, për çka dush? Kështu që po të thëmë prej që ti momente për çka dush dira qelë është. Kom qef mi u pas edhe njën e prijave, pse jo me amësambrin komplet shotës edhe me pas një emision dveçan pikrishtu dhe bashkë me juve. Mos harojnë me juru shqiptarve festën e flamurit dhe gjithë festat e vendorit. Shpresoj që kjo festë në gjithë sa më të bashkuar dhe sa më të forë që shqiptarë. Shumë falemderit, respekt. Faleminderit shumë, Gjentit, po i përshëndesim bashkë me Nikolën, këtu sepse me Nikolën do të qëndrej edhe paksa, po edhe paksa. U gëzova. Faleminderit, Gjentit, faleminderit shumë, respekt shumë të madhë. Nikolë, kryesisht dhe më tonë, pjesë e misionit është edhe pjesa e shankut tonë, po e marë shembul pjesa e kafës. Kryesisht, Guzoni është ai i cili
pyet për kryesisht çka folet në kafe. Se në kafe kryesisht, do të thonë, kryesisht folet shumë çka. Po shofim për Nikolën çka folet nuk e di. Okej. Kuzan, shpat Nikolë. Kje ka ona ju më do këta, po? Po, malësia e madhe. Me këto kam fillun. Në kafe për to që ka s'flitë, në fakt. Nikolë, njerëzit kanë qef me ditë. Pse jem toske, pse jem gega, apo me ditë? Pse jem toske, pse jem... Unë këtë vargjët e kësaj kange i kom shkru unë dhe vetë unë, ala se kom marë përgjishë. E di se jemi toske, jemi gegë, po pse jemi toske, pse jemi gegë. Nuk, edhe shqeqa, unë nuk do dua që ala njerës i tjenë kureshtarë për kangën pse jemi toske, pse jemi gegë. Zdua t'i zbulojnë gjitha. A mendojnë që jemi të përqoma jo? Si popull, që të citate, të në fakt, pëse jem të uske, gjekë thuë që këna mu bashkue, u koni miki jo, të këtu ka onë, a bashkue mi në era jo. Si popull, nuk jemi të përqam. Tani, partijit politike, rrëmat të ndryshme, ato t'ja u lam politikës, por si popull, nuk jemi të përqam. Asni herë, dhe si popull, uroj që sa ma par të bashkuhemi, të bashkuhemi. Uroj të bashkohemi si po. Të përqam, si jemi dhe zdo të jemi, asë kemi qenë. Nikola është për bashkimin kombëtar. Naturisht, si çdo shqiptar i ndershëm. Çdo shqiptar lufton edhe ka luftu për bashkimin kombëtar, kështu që urojmë një ditë për ditëve të bashkohemi këtë. Të janë aspiratat tona kombëtare. Flitet në për kafe, edhe këtu mua bete, Nikolë. A, në për kafe. Në për kafe kemi bashku ka herë. Nikolë, ka qeni miki i joti, në fakt, më ka pyt, pëtë Nikolën, a i ke rapi shmën që e ke knu kongën e Kosovë? Për shka këso herë e ke knu, më do këtë kanë arrestu. Ja, si këm, unë e thash edhe në bisedën maheret me Labin, që saherë më kanë arrestu, saherë më kanë kërsnu, aqëherë më të mire i kom bërë këngët. Po mos, kjo është shumë e vërtetë. Guxhan, falem deri shumë, Shfat, falem deri të edhe ty për prezencën tonë dhe tek emisioni Një Kafe Me Labin, asë më tepër që po jemi gjatë kozë. Do t'jemi bashkëkanisht akoma edhe me juve të dyve. Falem deri shumë, falem deri. Nikolë, unë, po du, jemi këtë pjesën e fundit bashkëbisedës këtu për pos punëve, për pos angazhimeve tuja, për pos koncerteve, mbrojme e gjithave, ti je një profesor i mrekullueshëm. Ti je këthy prap atje të këvend jëtë për t'ju ndalë ndim atëmve njerëzve, atëmve familjeve që cilët kanë qëndru edhe akoma qëndrojnë pikrisht në atë pjesë. Shqiptarëve, po e ta. Këtu në Prishtinë kam krye Fakultetin Artëve Figurative, drejtimin pikturë, dhe pas studimeve jam këthy në Tuzë dhe kam dhanë mësim në shkollën e mesme një 4 vite, por jo ma shumë. Dhe si profesion tani të dytë po i bjenë se profesion të parë kam këngën, se unë si këngëtar jam këtu, jo si piktur, kam pikturën, do më thanë. Dhe mua më thonin këtu profesorët e mi, ti, Nikolë, duhet të kthehesh atje. Këtu kemi, Nikola, kemi mjaft këngëtar, kemi mjaft profesor, kemi mjaft. Ti duhet, si i pregaditun që të pregaditëm, të kthehesh dhe të japish kontributin atje, dhe se sa kam dhënë kontribut, nuk e di, por unë i ndëgjova profesorët e mi dhe u ktheva atje. Je atje, akoma qëndron atje. Sa kemi talenta atje, sa i përket industrisë muzikët, po klasë? Tri, sot për sot. Tani unë e thash ma heret për Gentin, kënë është i Drenicës dhe s'ka si mos tjetë i talentuar. Edhe për malsin kemi shumë talenta, kemi pas. Unë nuk jam talenti i para, së maj mirë. Kemi pas para me e, por se kushtet s'kanë qenë zhvillohet talenti. Ndoshta me mua ka fillua që një dikush prej asaj anët zhvilloj talentin e vetë në fushën e muzikës popullore, si me thane folklorike.
pastaj kanë ardhur edhe të tjerë, kemi edhe sot talent, por ata duhet, talenti duhet zhvillohet, duhet kultivohet. Sa janë mundësit, Nikol? Tani mundësit janë. Janë mundësit. Mundësit nuk ishin dikur, ose ishin të pakta tani janë gjitha mundësit për të zhvillu talenti. A ekziston akoma ajo e qysh ka qenë ma herët, dhe më tonë pikresht në atë pjesë të jujen, ku në fakt kanë ikë shumë edhe kanë braktis vendin. A vazhdojnë akoma ajo ofori, apo është ndalu pak sa? E ofori nuk ka tani. Unë mendoj që ma te përse gjysmë e malësisë është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Akoma për fat të keqë. Ikin, po, për fat të mirë, jo me atë vrull, jo me atë eufori sa ishte vite, viteve të kaluame, por taktuk ndonjë shkon edhe tani. Nikol, unë shpeshere përmendi edhe së tomë edhe në kuadrët e misionit, e ke që është kur na ikin, po në fakt më tomë që mësë të kishen ata të cilët kanë shku për para shumë viteve, ne sot nuk ishim qenë sot ku jemi këto. Falë atyve të cilët kanë qenë qoftë malësis malë, qoftë Shqipëris, qoftë Kosovës, që kanë shku në përvendet ndryshme të Evropës, në përvendet ndryshme të botës, e qidhoma shqiptartë e malësis, e Shqipëris, e Kosovës, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku në fakt, ata kanë qenë mobilizum për me mbledh donacionet, me mbledh gjithë shkapin, po edhe medal në protest, në dështa në përsheshe, që në fakt me intervenu NATO ja më futu në Kosovë. I pa përshkryshëm kontributi i tyre. I pa përshkryshëm. Na jemi falendërues se cilit për tyre gjithmonë, gjithë kohës. Gjithë jetën. Gjithë jetën, dhët me qenë. Kështë që e keqe që po na ikin, po në fakt i kështë në kohën ku nuk kanë dosh ma shumë ti, ata na kanë qëndru ofër në ishtë. Tash mjaft, kanik mjaft. Kanik bani, po tash duhet, është koha. Tani jemi mirë kështu si qemi, ata atje ne këtu ndihmojnë, kontribojnë, po mos në ikin ma shumë tani. Po, mos në ikin ma shumë që vendi unë të 38 për para, po ju qeni atje, cilë fakt mund vjen mirë, që cilët rriteni, zhvilloheni, punoni, po vini prap në familjen të ndër në shpinë të ujë, ndërtoni edhe investoni në vendin e juj. Kjo është e bukura e gjithë shkapit. Nikol, sa ki investu këtë periudhën e fundit tek muzika? Tek unë, shqeqa, gjithë kohën investojmë. Tek muzika duhet të investojmë, sepse ne këngëtartë nuk duhet vetëm të marrim, po duhet të japim. Duhet të japim. Publiku pret nga neje. Pritshmërit janë të mëlaja. Dhe ne këngëtarët, nuk po flasë vetëm për Nikolën, por për gjithë kolegët e mi, gjithmonë jemi në punë. Shumë pak pushojmë, punojmë, sepse jemi borgjë, edhe jam i sinqertë kur e them këta. Nuk e them vetëm që të flasë diçka të bukur, të pëlqehem se çka po thëmë, por nga zemra e them që jemi borgjë i publikut, dhe jemi falenderus dhe nuk kemi fjalë për të shpreh falenderimet për publikun i cili gjatë viteve, gjatë dekadave, në ka përkrah dhe po në përkrah edhe sot e kësaj dite. Nikol, me cilin prej këngëtarëve, prej kolegëve tu, tush me zemër, me shpirt, o zotë që që jam me të një mbramje se një darëse? Janë, në vërtet janë shumë. Janë shumë? Janë shumë. Unë mund veqoj 4-5 sish, por raportet i kam të mira. Unë nuk, nëse me pyt ti me cilin ke i raportet këshia, më vend pozit shumë të keqe. Unë kam raportet mira me të gjithë kolegët e mi, por kam bashkunu me disa, ma shumë se me disa tjerë, si që është Ilir Shaqiri, Shkurte Feza, Mahmut Ferati, Shaqi Cervadiku e tjere. Me këta të cilët fakt ki pas bashkëpunime ma shumë, akoma vazhdojnë miqësia dhe raportet janë... Ne jemi një familje e dytë. Kemi familje tona dhe një familje e dytë jemi estrada në përgjithësi. Në arkivën të ndë sot, ku i ke gjithatë kongë, gjithatë hite, gjithatë arkivë, gjithatë bagajë që i ki, a kondo një kongë që tush, o zotë këto se kisha këndu, as kisha dash me pa as në YouTube, as në televizion, as kërko? Mund të mosket asosh,
por ka këngë që më pëlqejnë më shumë dhe më pak. Por këngët nuk, shiqo, ne i krijojmë këngët kurse atë dikush tjetër i vlerëson ata. Ndoshta këtë pyetje duhet t'ia bëj dikujt tjetër. Publikut, mirë po publikut. Ajo është sovrani. Ajo. Kone e fundit, unë e di që e një bashkëpunim shumë i bukur, vjen për fesat e fund vitit me Albrien edhe me... Do me thanë, bashkëpunimi maj freskët, maj fundit, maj ri, është një potpuri me Albrie Hadrexhonaj, me një artistët shkëllqyëshme, cilën e falenderoj dhe e përshëndes. Kemi bërë një potpuri shumë të bukur me kangë pak më të vjetra, i kemi përpunu ato dhe uroj të pëlqehen. Në Kosovë shohë dhe tjetë, dhe me tonë pikrish për festa, për fund viti, dhe me tonë. Diçka kështu solo? Diçka na i kongë me videoklip të andën? Po, unë video tani, kam disa kongë që do të dalin për mes produksioneve tani që bëhen për festat e vitit të ri, me Labin, me Eurolindin, me Burim Krasnicin, do më thonë, janë një 5-6 kongë. Të Burimi folklor koka. Po, folklor. Të Burimi folklor. Burimi folklorin e qanë. E qanë. Kështë që një respekt shumë të madhë, dhe Burimi për folklor, unë për thamë që është i pazavendësushëm. I Drenicës. Nikol, unë për të falenderoj për zemërsisht, pata knasinë dhe ndjerin që të pata në studion e emisionit një kafëm Labin, aqë ma shumë në këtë natë dhe këtë ditë të rëndësishëm. Falenderoj që jam në një natë kaqë të veçantë, në një fest kaqë të veçantë, iftuar i juti. Falenderit shumë. Porej që ki kalu mirë dhe te. Jashtë zakonisht mirë, unë djeva jo si në studio, po si në shtëpinë time. Falemderit shumë. Kjo është pia jote, e të e disare që ti e ndjerë që e në shvitonde. E vërtit. Kënasi dhe për mu që ishe pjesë jona. Unë i tham edhe shikuesve të koavizionit, sepse vazhdojnë tjetë akoma emisioni bashkë me juve, vazhdojnë tjetë bashkë me gjonat bukura interesantet, e cilat do t'i kemi në studion e emisionit një kafe me Labin, po ata cilat pak në mbështesin, është e pa mund që me ndërshta që t'jemi edhe t'egzistojmë, përshkak që ju e dini sa është rëndësishme kur të mbështet dikush. Këtë rast unë për e falenderoj Pavinin që është pjesë emisionit një kafe me Labin, se aromën e kafës ma jemi në studion emisionit një kafe me Labin. Mësë me arru Tiara Grillo Steakhouse-in në Zvicër, i cili është bashkë me mu, Eriskomi, kompanija marketingu në Zvicër, duke mësë arruar asë njërin prej atyre të cilët, në fakt jam pjesë imja. Po, javën tjetër e mësë haraj sepse diçka me fibullën vjen në studion e emisionit një kafe me Labin. Filon një loj shpërbluse bashkë me fibullën, kështu që jemi bashkareshtë të më tonë. Po, koha këta një këto momente është për marketing, edhe me njerë pas marketingut, vim përsëri në studion e emisionit një kafe me Labin, unë thash, do tjetë bugjovim orkestrën e ti, po, do tjetë edhe Leokonti i cili do të nga shëqëra në përmjet kangve. Vinë bashkarisht në studion e emisionit një kafe me Labin, kështu që qëndrojmë bashkë me ne.